Kura i vdiq, kontrollova arkivolin të sigurohesha. Aktoria e njohur trondit me ato që ka rrëfyer për gjyshin e saj. Një rrëfim tronditës ka ardhur nga aktoria Sharon Stone në librin e saj Bukuria e jetuarit dy herë. Ajo ka zbuluar momente mjaft të vështira për jetën e saj. Ky libër është i mbushur plot me kujtime të aktores, ku një prej historive është edhe abuzimi seksual nga gjyshi i saj kur ajo ishte fëmijë. Ajo ka treguar se si ajo dhe motra u morën në dhomë nga gjyshi i tyre kur ende ishin fëmijë të vegjël, dhe më pas ka qenë gjyshja ajo e cila mbylli derën duke u bërë bashkëpunëtoria e bashkëshortit të saj në këtë krim makabër. Kur gjyshi i saj vdiq, aktoria ishte 14 vjeç dhe shkruan që u fut në arkivol për t'u siguruar që ai kishte vdekur. Unë e trazova për të parë nëse ai lëviste dhe isha shumë e lumtur që ai më në fund kishte vdekur. Unë e shikoja Kellin dhe ajo e kuptoi. Ajo ishte 11 vjeç dhe kuptoi se gjithçka mbaroi, ka shkruar ajo në librin e saj. Në të njëjtin vit kur gjyshi humbi jetën, Stone tregon se ajo psoi një aksident të rënd i cili i la një shenjë të madhe në qafë, ku tani mendimin operacioneve plastike është dukur.